E për të rejtë sa në Kosovë ka munges të kritikve të artit, së paku kështu e tha artisti Luan Vulliqi. Në Kosovë ka njerëz të cilët janë duke punuar shumë me shumë vullnet në mënyrën më të mirë të mundshme për të promovuar bukuritë shumë të natyrore që kemi në vendin tonë, për të promovuar turizmin që mund të zhvillohet dhe mund të jetë një fush vërtet e suksesshme tek ne. Një vend i cili ka potencial të madh për të pasur një turizëm ndër më të mirët në rajon, definitivisht është uniku. Për shkak të bukurive të shumta natyrore që ka, por në të njëjtën kohë edhe për shkak të monumenteve të shumta të trashëgimisë kulturore që janë atje. Për të promovuar bukuritë të shumta, për të promovuar trashëgiminë kulturore, në Unik për herë të dytë sot është organizuar gara Gjeravica Downhill, edicioni i saj i dytë, për të cilin do të na flas Blerina Sallaj, koordinatore në Qendrën e Turizmit në Tugajin. Blerina, faleminderit shumë që je sot me ne. Faleminderit. Ke bërë një rrugë goxha gjatë nga Uniku, por që ne të falenderojmë shumë për gjithë sakrificën që ke bërë. Faleminderit edhe ju për juve për hapësirën. Atëherë, Blerina, mund themi që ishte suksesi vitit të kaluar, ai i cili ju inspiroi, ai i cili ju motivoi që të punoni edhe më shumë dhe të realizoni një edicion të dytë të një gare të tillë të bicikletave? Po, pa tjetër një prej arsyeve ka qenë ajo suksesi që ka pas vitin e kaluar. Mirë po ka qenë edhe arsyeja tjetër që ka shumë pasionant ciklizmet, e cilët dojnë mi shiju bukuritë natyrore të Kosovës për mes një forme të tillë si që është Downhill Gjeravica. Gjeravica ka bukuri të jashtëzakonshme, është atraksion vete, për ata është edhe pamjet e Gjeravicës e bëjnë që edhe ciklistët ta dojnë atë shteg, për atë arsye ne gjithmonë mendojmë të mbetet tradicional si aktivitet. Në fakt është një shteg i tërë i cili është i hapur deri tek pjesa që janë rrëz majës së Gjeravicës, i cili është lehtë i kalueshëm dhe është vërtet e bukur për të shkuar atje me bicikletë. Vitin e kaluar bashkëpunuat me klubet Mountain Bike Gjakova, Mountain Bike Albania, ka pasur klube të tjera, grupe të tjera të cilat këtë vit kanë shfaqur interesim për qenë pjesë e kësaj gare? Po, për çdo herë rritet numri i pjesëmarrësve. Domethënë kjo është organizimi Mountain Bike Albania edhe Mountain Bike Gjakova. Tash është bashkangjitur edhe Mountain Bike Uniku. Do me thonë që përfaqëson ciklistët e Unikut, mirë po në bashkëpunim e realizuar në bashkëpunim me komunën e Unikut, me drejtorinë për zhvillim ekonomik. Gjithashtu për çdo vit po rritet numri i pjesëmarrësve, grupeve të ndryshme si nga rajonet të ndryshme të Kosovës, të cilët e kanë pasion ciklizmin edhe natyrën. Unë kam informacione që në mesin e këtyre ciklistëve që janë nga Mountain Bike Albania, ajo e Gjakovës, kjo edhe kjo e Unikut e së fundmi që po marrë pjesë, ka edhe njerëz të cilët nuk janë nga Kosova, por që kanë dëgjuar për këtë garë dhe duan të jenë pjesë e saj. Pa tjetër, gjithashtu edhe këta ciklistët që e përfaqësojnë klubet të ndryshme, këta bëjnë ture të ndryshme me bicikleta në përvendet të ndryshme të botës edhe të rajonit. Pa tjetër që ne ko pas kohë kemi edhe ciklistë që vinë si tip turistësh që kalojnë në Unik ose pranojnë edhe pakot të tjera turistike të ngjashme me ciklizmin, pa tjetër që ka edhe tipa të këti loj që i bashkangjiten. Pra, shtegu është 14 km, këtë vit është përgatitur shtegu në një mënyrë më të mirë, në forma vullnetare të ciklistëve, do me thonë kushtet kanë qenë më të mira, për çdo herë janë më të mira për këtë lloj sporti. A mund të themi që kjo ka qenë rrisia e vetme për këtë vit, që është ndërtuar, është hapur shtegu tamam i mirë që ciklistët mos kenë as më të voglin problem? Po, pa tjetër, shkaku që ti anashkalojmë lëndimet të ndryshme që munden me pas ciklistët, po marë parasysh ato që ciklistët e pëlqejnë edhe ato sfidat. Ato pjesë më të vështira. Po, sfidat pra janë pjesë e adrenalinës tyre të cilët ata dëshirojnë të apërëtojnë, pra atë arsye dhe Gjeravica është diçka me veçantë. E qartë, në Unik përveç kësaj gare që është shumë e rëndësishme për të prezentuar, për të treguar ato që ka Uniku përveç bukurive të shumë të natyrore dhe asaj të trashëgimisë kulturore, juve jeni koordinatore në një organizatë, në organizatën e që uajtur në Dukagjin, në
cilën juve punani shumë që nëpërmjet çiklizmit të bëni promovimin e aseteve të shumta që keni në Unique. Në fakt, kur isha në Unique para një muaji kështu diçka, nuk ka më shumë, pash rrugë të cilat në gjitha prej tyre mund të shihej një shenjë që këtej mund të kaloni me bicikël. Kënej mund të jetë shtegu që do të ishte i dur për bicikletë. Juve në fakt edhe organizoni shëtitit të organizuar, apo jo? Po. Do me thonë, qendra rajonale turizmit ofron pakot të ndryshmet turistike, por një nga pakot është edhe turën me bicikleta. Kemi prej turën me të leta për qiklistët që janë që kanë qiklizmin jo pasion, po më shumë si hobi. Do me thonë, ture kulturore, ku me bicikleta vizitojmë trashëgimin kulturore të Unique-ut, ka edhe shtigje, do me thonë, ture matë vështira, edhe ture kështu më ekstreme për qiklistët ekstrem cilë e kanë pasion qiklizmi, mirë po qendra rajonale turizmit ofron edhe ture të ndryshme, aktivitetet të ndryshme, në mënyrë që ta promovoj Unique-un, ta promovoj rajonin për indrimuar të Kosovës me atrakcionet që ka. Unë edhe në fillim me thash që Unique është një vend që ka potencial të madhë për të pasur një turizm vërtet të zhvilluar, se të mos temi edhe konkurent me vendet e rajonit. Juve sigurisht përbëni shumë që përveç tureve të cilat i përmendu me bicikleta që bëni, keni edhe një mori aktivitetës të tjera të cilat kam për qëllim që të bëjmë promovimin e turizmit në Unique, apo jo? Po, pa tjetër, Unique gjithoherë po zhvillohet në fushën e turizmit, në fushën e promovimit të turizmit, nivel lokal, mirë po e fatmirësisht kemi bashkëpunim të mirë edhe me komunat e rajonit përëndimor, edhe nivel rajonal po zhvillohet mjaftë mirë. Për gjithoherë kemi shtim të atrakcioneve të reja, tash me datën 5 veç do të bëhet inaugurimi i Balavicës, pra Balavica është për përpunimin e zhgunit që përdoret për veshjen e meshkujve, veshjen tradicionale të meshkujve për tirqit. Do me thonë është vetëm janë Kosovë edhe ne mendojmë që ta vëjmë në funksion dhe ta bëjmë gjallë atë zehje. Mirë po, në kuadrët kësaj kemi me pas edhe inaugurimin në një ziplajni i cili kalon mbi lumin e Renik dhe një fushë të vogël sportive të cilën mund të shfrytëzojnë qytetarët e Unique-ut edhe turistët. Unë, kur isha në Unique, po nisëm nga ajo që s'ka shumë kohë që isha atje, kam takuar përveç vizitorët nga Kosova dhe Shqipëria edhe vizitorët që vinë nga vendet e tjera të botës. Ma dje njëri më tha, që duhet juve që dëshironi të shkoni në Zvicër, ja ku e pas keni Unique-un? Po, ne kemi turistë edhe nga Zvicra shumë. Mundë me thonë që numri më i madhi turistëve ndërkombëtar janë vende gjermanofolse, ndoshta edhe Zvicra prinë, edhe pse kanë bukuritë natyrore, bjeshkët, alpet e Zvicrës janë njohura në gjithë botën, mirë po bjeshkët, alpet shqiptare, bjeshkët e Unique-ut kanë veçantin e tyre. Kësaj veçantije dhe këtyre bukurive ju bashkan gjitet edhe aja pjesa e mikpritjes e cila është si pik shumë e fort e vendit tonë. Do me thonë, ajo ndikon që numri vizitorve tjeti madhë, mirë po edhe ta forcoj turizmin si industri në Kosovë. E qartë. Një gjetër gjë që më bëri për shtypje të cilën nuk dua ta nëshkallojmë asesi është fakti që të gjitha të në monumentet të trashëgimisë kulturore që juve i keni, jeni munduar që të rifunksionalizoni, të mos i lani thjesht një kull, një shtëpi e vjetër, po të ndërtoni një qendër rajonale turizmi, si që është Duga Gjinja, po të vendosni edhe bibliotekën e qytetit. Po, është munduar në atë formë që edhe për faktin që ato jënë prona private, mirë po qytetarët e Unique-ut kanë pas vullnetin që ato të vijen funksion edhe t'i shfrytëzojmë ne si asetet të trashëgimisë kulturore. Do me thonë, jemi mundu në atë formë që se cilën ta funksionalizojmë në një formë, kemi biblioteke ndimë mete që është në një kull, muzeu komunal, qendra rajonale e turizmit është në një kull, kemi fjetje me mëngjes dhe restorante të ndryshme në kulla,
patjetër që është formë e mirë e turizmit rural, mirë po për turistët të huaj, mirë po gjithashtu unë e kisha sugjeruar që edhe turistët vendor të marrin guximin të dalin, sidomos qytetarët e Prishtinës dalin jashtë nga Prishtina. Po, dalin jashtë nga Prishtina, të shohin diçka më ndryshe, t'ju mësojnë fëmijëve të tyre për mënyrën e jetesës më hershme, e cila është shumë e pasur. Madje edhe ato gardhet, kështu i thani, ato gardhet me dru ishin vërtet si në kohrat e vjetra. Por në mesin e shumë objekteve të trashëgimis kulturore, më pash edhe këtë anën modernën që ka, sa e ka dëmtuar fakti që është bërë rindërtime, ka pasur ndërtime të azës shtëpive të larta pranë një kulle e cila ndoshta ka mbetur shumë e vogël në krahasim me ndërtimin e ri. Sa në fakt është dëmtuar Joniku nga këto ndërhyrje, nga këto punime që ka pasur? Po, Joniku është njohur si vendi kullave, fatkeqësisht gjatë luftës Joniku ka qenë shumë i dëmtuar, gjithashtu në këtë anën e ndërtimit ka mësuar më shumë trashëgimia kulturore. Do më thonë, shumica kullave janë dëmtuar gjatë luftës. Ndërtimet e reja kanë ndikuar që të shuin një performe trashëgimin kulturore, mirë po gjithmonë është menduar të shkojmë në atë formë të harmonizimit, që të ruajmë atë bukurinë edhe pamjen e trashëgimisë kulturore. Kemi pas projekte si kampe me të rinj, ku të rinjët kanë marrë pjesë në restaurime të ndryshme. Atë pjesën e gardhit, për shembull, ka pas kanadez që e kanë restauruar. Pra, në atë formë është menduar që të revitalizohet trashëgimia kulturore edhe të shëndrohen pjesë të caktuara, edhe mendohet të vazhdojnë kjo formë, që përmes restaurimit pjesë zonat të caktuara t'i kthehen asaj formës e më parshme që kam pas. Të ruhet ajo që ka qenë dikur. Po besoj që përveç Gjeravica Downhill, këtë veri juve do t'keni edhe aktivitetet të tjera, apo jo? Po, pa tjetër, gjatë tërkohës vera do tjetë për njëve e ngarkuar, mirë po e ngarkes shumë e knaqme dhe që bëjmë me shumë vullnet dhe pasion, sepse turizmi dëshirojnë shumë pasion dhe dashuri. Do të kemi një kamp me tri, është kamp ndërkufitar me Malin e Zi, që do të mbahet në fillim të korrikut. E gjithë kjo do të përfundoj me një fest të madhe, pra Valavica Fest do të quhet, ku do të bëhet promovimi i trashëgimisë kulturore edhe natyrore të Unikut, mirë po do të promovohen edhe artistëri lokal edhe vendor. Ne shpresojmë edhe urojmë së pari unë që të gjejmë ku edhe të vimet jemi pjesë e Valavica Fest, me që e di që do tjeti vërtin një fest interesante, shumë unike edhe e bukur. Po falendroj shumë për kohën që ke gjetë sot për ne, uroj edhe shpresoj që në përmjet kësaj bisede të kemi nxit kurishtje në shikuesve tanë që të vinë dhe të njën nga afer me Unikun. Faleminderit shumë për hapësirën e dhënë, edhe faleminderit që këtë industrinë e vogël të turizmit po mundoheni që ta promovoni në formën tuaj. Është vërtet i bukur për të promovuar Joniku, kështu që e bëjmë me shumë kënaqësi dhe shumë dashuri. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë.